është me bërë dashme me rapa? Ku më gënu në dorë, së më rapa, më kanë shti, shok, të dhe një kongë nese patriotike, o kongë kongë për Sheva e Gjelani, ku më gënu të një shok e jemi për Sheva. Pa edhe kanë zitë adrenalinën, si kur thërët për zeni, Një kongë kuptohet edhe unë kërë më kalin djoni, kërë më pas dorë shme një kongë. Apo jo, me kërë më s'ka lezat, unë e vetë, se kësha bu, unë e vetë kërë shkejt e shok, të në kënë populore, më në thonë folklorika, se tala va zdi me kënë mëri, se faktikisht në kërë muzika dhe kështë që... Po, a kështë e paramenu që në tarë më përshaja dorë shmat në ubo me rap? Këtë dorë më rrë. Shabujt me pranun, se s'ta pranun zemër, asë këmë dorë. Erdhe njona, erdhe baba, ja po këcen, hola, tje. Me disë rrë nusën. Jo, dhe s'ki, s'marë me nga që kodë me farë efekti me rap më dorë. Ma për qef në shenë një akonjë zekë. Po në vje, nusja, dorë me shtë aty, bitches please, bitches, bitches please. Me shtë kush si donë. Po du me shtë jam. Nuk po që si donë, po.